Do të desha të shqiptakuar në tjera situata, si me një pjesë të kolegëve tuaj të stacioneve lokale, me gjithë të shkurt kam për të deklaruar diçka, si që dhe ju jeni ndjeni, ditën e djeshme, janë ndaluar nga policia e shtetit 5 punojës të institucionit tonë. Ndalimi është bërë me urdhë të prokurorisë së rrethit Shkodër, e cili ka këtë çështje në tim. Është një moment shumë i vështirë për ne gjithë, i rënd për fëmijët dhe stafin institucionit tonë. Duhet presim, mendoj, për përfundimin e hetimit i cili do të zbardhë vërtet. Kujdesi dhe përmirësimi i kushteve të fëmijëve ka qenë dhe do të jetë vazhdimisht prioriteti i punës së institucionit tonë. Faleminderit dhe mendoj në një moment më të vonshëm, mbas vazhdimit të hetimit, mund të komunikojmë pranë. Me gjithatë se ti më ka pasur informacione për abuzimin e fëmijëve. Faleminderit, mund të komunikojmë në një moment tjetër. Është që është në tim dhe s'mund të pretendoj të para këtu. Informacion si titullar për problematikën. Hetimet vazhdojnë dhe kjo nuk e shërben as hetimet. Një moment që dhe mund të fundë.